Presidenti FSHF Arman Duka u prit në një takim nga kryetari I bashkisë Shkodër Benet Beci ku diskutuan në lidhje me bashkëpunimin për zhvillimin e futbollit dhe projekte të rëndësishme infrastrukturore. Në takim ishin të pranishëm edhe presidenti I futbollit të femrave Lazer Matia, presidenti I vllaznisë Alban Xhaferri dhe përfaqësues të FSHF-s. Pasi e falenderoi Kryebashkiakun Beci për mikpritjen e ngrohtë, presidenti Duka vlersoi gatishmërinë për të bashkëpunuar edhe për të çuar përpara iniciativa të rëndësishme për të mbështetur rritjen e futbollit shkodran. Një nga çështjet më të rëndësishme të diskutuara ishte menaxhimi I stadiumit Loro Boriçi dhe gjetja një formule sa më të përshtatshme mes bashkisë dhe klubit Vllaznia në mënyrë që impianti të jetë sa më funksional dhe në eficiencë të plot. Presidenti Duka tha se është më rëndësi që të gjitha ambientet e stadiumit të rigjallërohen dhe të jenë në funksionalitet të plot gjatë gjithkohës. Gjatë takimit u shqyrtua edhe projekti që ka klubi I Vllaznisë për të ndërtuar një park rinor sportiv, një kompleks modern që mund të japë një hov të madh zhvillimit të futbollit në qytetin verior. Kryebashkiaku Beci është shprehur I gatshëm që këtij projekti t'i vihet në dispozicion trualli në ishozinën e telave për këtë projekt mallor, që konsiston në ndërtimin e një kompleksi sportiv, hotelerie dhe shërbimesh, ku përfshihen të paktën 5 fusha me përmasa standarde, që do të shërbejnë për stërvitjen e ekipeve të Vllaznisë dhe organizimin e kampionateve të moshave, duke ofruar një infrastrukturë moderne. Nga ana e tij, presidenti Duka theksoi se FSHF është e gatshme të mbështesë këtë projekt duke ofruar financimin dhe ndërtimin e fushave, duke kërkuar arritjen e një marrëveshje brenda një kohe sa më të shpejt për nisjen e punimeve, teksa klubi Vllaznia do të marrë përsipër infrastrukturën mbështetëse. Për krerin e qeverisë së futbollit, ky investim përveç se do të ndihmonte jashtëzakonisht shumë futbollin shkodran, merr një rëndësi edhe më të madhe në kuadër të organizimit të finaleve të kampionatit europian 2025 për moshën U17 në Shqipëri. Siç dihet, stadiumi Loro Boriçi do të presë disa ndeshje të këtij kompeticioni të rëndësishëm dhe rrjedhimisht do të duhen edhe fusha për t'i ofruar ekipeve pjesëmarrëse infrastrukturë sa më të mirë stërvitore. Gjithashtu diskutua edhe për çështje të tjera ku mund të bashkëpunohet në të ardhmen.